Drejtori i drejtorisë së përgjithshme të shërbimeve të transportit rrugor Arbeni Saraj ka parëmëruar rikonstruktim të shërbimeve dhe gjithë drejtorëve në qarqe. Mëtej në faqe zyrtare të drejtorisë së përgjithshme të shërbimeve të transportit është publikuar formula e taksës së makinave, afatet e pagesës dhe penalitetet në rast shkelje afatesh. Jordan Halili, shefi i degës së regjistrimit të mjeteve në drejtorinë rajonale të shërbimeve të transportit rrugor, shpjegon me detaje funksionimin e kësaj procedure. Ka filluar të aplikohet gjoba 5% në muaj e taksës mjetet të përdorura. Kjo gjob paguhet më njëherë pasi kalon 10 ditë nga data koledimit, aplikohet gjoba 5% për 5 muaj, deri në 25%. Pastaj deri në fund vit për gjithë vitin qëndron në një tavolinë 25%. Kjo është për mjet për taksën e mjeteve të përdorura. Ndërsa për taksën e mjeteve të luksit, përdore ka taksë regjistrimi kur mjet regjistrohet për herë të parë, taksa regjistrimi është 70.000 lekë treja dhe 21.000 lekë është taksa vjetore mjeteve të luksit plus taksën e TVMP-s, të mjeteve përdorura. Pra kemi për herë të parë kur regjistrohet një mjet luksi ka 70.000 lekë dhe 21.000 lekë taksë luksi, plus ka dhe taksë e mjetë përdora. Edhe tek taksa e mjetë përdora, përdoret gjoba 5% në muaj, dherë në 25% për 5 muaj, dherë në fund vit dhe rripo e njëta gjobë. Kjo aplikot të ke ishte 1.000 lekëshi, dërse 7.000 lekëshi është vëtëm kërë registrot mjeti për herë parë, ose nuk aplikot ma taksa luksi. Tani, koeficienti taksë ngellit po e që ka qenë, pra cilin drata mjetit, shumë zot me koeficientin e viteve të prodhimit, që ka të viteve të prodhimit, plus për naftën është 12.5 koeficienti, për benzinën është 10 koeficienti. Ky koeficient shumë zot, pra cilin drat, koeficienti i vit prodhimit me 12.5 për naftën, kjo është taksa mjeteve të përdorura. Ndërsa për benzinën shumë zot me 10. Pronari i mjetit i cili nuk kryen pagesën e kësaj takse brenda 10 ditëve nga mbarimi i afatit të vlefshmërisë së parashikuar, detyrohet të paguajë një gjobë prej 5% të shumës së detyrimit të parapaguar për çdo muaj vonesë, por jo më shumë se 25% për çdo vit. Pavarësisht nga pagesa e taksës vjetore të mjeteve të përdorura, mbi makinat luksoze zbatohet taksa regjistrimi në masën 70.000 lekë për regjistrim të çdo makine luksoze dhe taksa e përvitshme në masën 21.000 lekë çdo vit. Taksa e përvitshme për automjetet luksoze është e vlefshme për 365 ditë.